si shumë fëmijë të lindur në Perëndim, që ta kesh një dashuri të madhe për vendin tënd, sepse duhet kesh edhe identitet këtu në vendin ku jeton, e atë identitet një vene edhe baba, atë identitet një sëllë në ja japim fëmijëve tonë, ata e din kush janë, e krejt këtë punë e ka bo baba im, shembollajt. Gjus të dashur të Radio Zëri Kosovës, me keqardhje të madhe ju lajmërojmë se emisioni i Radios Zëri Kosovës tani për tani ndërprehet për kohë të pacaktuar. Ju, dëgjues të dashur, duhet të informoheni të parët me këtë vendim arbitrar të çarçeve armike se këtë radio nuk po e mbyllin miqt, por armiqtë tanë nga Beogradi e nga Belgjika. Sërbon vlejt, nuk lanë ngurë pa rrotulluar, nuk lanë vrim pa i futur hundët, nuk lanë konferencë plenum e kongres të nivelit më të lartë shtetëror jugoslav, pa e parashtruar temën e nxehtë e aktuale që të ndalohet zëri shqiptar o patriot kudo, që të mos thuhet realiteti i një hidhur në një komunitet me më se 20.000 shqiptar si që është Brukseli i Belgjikës, por me çdo kusht të dominoj propaganda armike e Beogradit, të dominoj gënjeshtra, shpifjet dhe trillimet e zira në kuzhinat helmuese të Beogradit. Këta hapa të sërbëmdhejve do të realizohen plotësisht nëse ne heshtim, nëse ne akoma bëjmë gjumë dimror, por nëse ne i kundërvihemi qëllimeve të erta të Beogradit, aty ku mungon aktiviteti revolucionar, aty shtohet aktiviteti i UDB-s dhe ai reakcionar. E kjo, nëse dikujt i konvenon, Kosovës dhe ne bive të saj nuk në konvenon as për së afërmi. Musa ishte djali i një familje punëtore të Mitrovicës. Ai lindi më 11 korrik të vitit 1946 në një familje me tradita të mirëfillta patriotike. Si shumica e familjeve mitroviciane dhe kosovare të asaj kohe, ai u rrit plot mundime dhe varfëri. Babai i tij ishte i lidhur me lëvizjen kombëtare shqiptare dhe një person që ndiqej nga afër prej shërbimeve sekrete jugoslave. Ishte ende i vogël kur babai i tij u arrestua dhe 7 djemë dhe 3 vajzat e familjes mbetën në mes të 4 rrugëve, që në fëmijëri, i ati kishte ngulitur në shpirtin e Musës së vogël ndjenjën e trimërisë dhe dashurisë për atdheun. I ati kishte bërë mjaft kujdes duke i treguar për trimëritë dhe luftën e Shaban Pëllushës. Musa kishte dëgjuar dhe parë nga afër tmerret e torturave të pushtuesit kundrejt bashkëdhetarëve të tij. Ai u gatua me idenë përjetshme se liria nuk durohet, por fitohet, se atë dhe u shlirohet vetëm me pushk dhe jo me fjalë. Musa Hoti nuk mbeti gjithë një i vogël, a i rritej së bashku me ndërgjegjen e shqiptarve, rritej me frymën e qytetit të vogël të minatorve, rritej së bashku me rinin dhe djaloshari në Mitrovicës, me atë djalëri
që një ditë do të merrte pushkën që nga Mitrovica e deri në Bruksel për çlirimin e vendit, për krijimin e Republikës së Pavarur dhe Sovrane të Kosovës. I përballur në mënyrë të vazhdueshme me torturat dhe represionin famkeq serb kundrejt atit dhe mësuesve të tij, Musa do të punonte me gjakftotësi dhe mençuri për zhvillimin e lëvizjes kombëtare dhe rritjen e ndjenjës avdetare tek nxënësit në Mitrovicë. Ai do të bëhej korifeu i librave të ndaluar të asaj kohe, duke i lexuar vetë i pari e duke i përhapur ata në rrethet më të besuara dhe avdetare. Puna e tij bëri të mundur ngritjen e vetdijes kombëtare në radhët e inteligjencës së re, të asaj inteligjence që do të bëhej më pas flamurtarja e lëvizjes kombëtare. Veprimtaria e tij u bë shkak i përjashtimit nga shkolla normale e Mitrovicës. Mirpo Musa shkoi dhe i vazhdoi studimet në normalen e Prishtinës. Përfundimisht, shërbimet sekrete serbe jo vetëm që nuk e mposhtën, por e afruan atë në zemrën e lëvizjes së shqiptarëve, në Prishtinën e Madhe, në atë Prishtinë ku vlonte gjaku i rinisë, ku vlonte ndjenja dhe dashurisë dhe vetdijes kombëtare. Me mbarimin e studimeve në Prishtinë, Musa fillon punën si mësues në fshatin dritan të Drenasit. Në vitin 1968, Musa Hoti u bë një nga aktorët më të rëndësishëm të lëvizjes shqiptare. Ai ishte ngarkuar me organizimin e demonstratave nga Tetova deri në manastir. Pas ndjekjeve dhe gjurmimeve të shumta, pas aktiviteteve kundërpushtuesit slavo-komunist, Musa Hoti largohet nga puna si njëri i rrezikshëm dhe i papërshtatshëm politikisht. Pas përjashtimit nga puna, filloi saga e përndjekjeve, persekutimeve ndaj Musës, i cili tashmë ishte bërë një armik i betuar i serbëve dhe sistemit jugoslav. Shërbimet sekrete të asaj kohe nuk donin të mjaftoheshin vetëm me këto të ashtu quajtura vogëlsira. Për ta, Musa ishte bërë shumë i rrezikshëm dhe duhej azgjësuar. Për të gjitha këto arsye, në vitin 1979, Musa do të lindte Kosovën për të larguar përfundimisht larg saj në Belgjikë. Musa Hoti vendosi të shkonte në Belgjikë, vend i cili kishte pritur dhe strehuar prej disa kohësh në cilësinë e refugjatit politik dhe vëllain e tij, Isën. Mes të tjerash, siç ka thënë dhe vet Musa, në Bruksel ekzistonte një emigracion i vjetër shqiptar që e kishte zanafillën diku aty nga fillimi i viteve 50. Mërgata shqiptare e Belgjikës kishte një peshë specifike për çështjen shqiptare. Aso kohe, Belgjika ishte, si të thuash, tribuna e fjalës së lirë, jo vetëm për kosovarët, por dhe për shtetin am. Brezi i parë i emigrantëve ishte kryesisht politik dhe i ardhur nga Shqipëria pas vendosjes së diktaturës komuniste atje. Këta u pasuan dhe nga ardhja e emigracionit politik kosovar, duke bërë të mundur ushtrimin e një aktiviteti të mirë fillt kombëtar në dobi të çështjes shqiptare në tërësi dhe të Kosovës në veçanti. Pranvera e vitit 1981 ishte pranvera e madhe e shqiptarëve. Në Kosovë kishte filluar lëvizja studentore dhe Musa Hoti me shok, në mënyrë të organizuar, e përcillin njohonin e tyre deri në kancelaritë e Brukselit. Qëllimi ishte i shumëfisht. Së pari, t'ju jepej studentëve një mbështetje e gjithanshme nga diaspora në mënyrë që lëvizja e tyre të mos shuhej, por të merrte për masa më të mëdha dhe të kthehej në një lëvizje popullore, dhe nga ana tjetër të sensibilizoheshin në maksimum institucionet belge dhe europiane për gjendjen në të cilën ndodheshin shqiptarët e Kosovës. Në atë periudhë, siç e nënvizon vet Musa në shtypin e kohës, në bashkëpunim me Enver Hadrin dhe Vebi Ibrahimin, të dy të vrarë nga UDB-ja, filluan organizimin e mbështetjes dhe sensibilizimin për gjendjen në Kosovë. Në atë kohë, Enver Hadri ishte kryetari i Komitetit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Kosovë, ndërsa Vebi Ibrahimi përgjegjës i Partisë Nacional Demokratike të Beneluxit. Të dy këta veprimtar u azgjësuan në Bruksel nga UDB-ja Jugoslave në një interval kohor prej 9 vitesh.